Zotilativi, mirë se ardhët. Mirë më ma, përshëndetje, krasime që e me ju. Falenderoj shumë që ardhët për të diskutuar për një vendim që e ka marrë KPM-ja, sepse është folur dhe është raportuar herë pas here për lajme të rrënshme, për më tepër edhe për një propagandë që kanë bërë Rusisë në Kosovë, kështu që arsye pse e kam thirrë është pikrisht vendimi që e ka marrë KPM-ja për t'ju treguar në këtë rast edhe shikuese për këtë vendim. Po është në mandat, është në mandatin tonë si kategori kushtetuese, si komision më i pavarur me qëllim që situata e re që ka filluar në Kosovë dhe gjithandaj në botë për shkak krizës së madhe, gjithsesi luftës në Ukrainë, na ka bërë neve që të reagojmë konform kushtetueshmërisë dhe ligjit të KPM-s në mbrojtje të qytetarëve të Kosovës nga propagandat, nga mediumet e cilat mund të kenë impakt në Kosovë. Në këtë vazhde, komisioni është mbledhur me një konsenzus plot, ka sjellur një vendim që ka kërkuar të gjithë operatorët shpërndarës t'i largojnë përkohësisht nga transmetime kanalet me origjinë nga Federata Ruse. Ka në Kosovë kanale me origjinë nga Federata Ruse? Ne, më parë se të marrëmi këtë vendim, kemi bërë një monitorim të operatorëve shpërndarës Kosovë dhe ka pas operatorët të cilët edhe para vendimit tonë kanë shmangur. Jemi të folur gjithnjë për operatorët shpërndarës që ka të bëjnë nga, themashtu, nga bota shqiptare, por në kishme disa operatorë të cilët i përkasin në nacionalitetit sërb, po. Dhe pas vendimit tonë kena ardhën pajtueshmëri me të, ne sot kemi lajmin që një nga 5 operatorët që ka pas dy kanale ruse, për shkak vendimit të KPM-s, është ardhur në pajtueshmëri dhe i ka hequr ato nga platforma e tyre. Nëse flasim për statistika, apo për numra, sa kanale ruse tash nuk do transmetojnë në këto platforma? Atë që mund të themi tash për tash është MTS, një operator shpërndarës në veri, ka njoftuar Komisionin e Pavarur, ne jemi duke bërë monitorimin tash 3 ditë të operatorëve të tjerë. Operatorët tjerë nuk kanë pas, por operatori MTS, i cili thash ka ardhur në pajtueshmëri, ka ikur nga platforma kanalit ruse, tash të quhetur në televizioni Planeta RTR dhe Rusia 24. Pra, janë televizione kanale ruse, të cilat përmes këtyre platformave kanë ardhur në Kosovë. Po, është jemi duke folur përmes operatorëve shpërndarës, gjithsesi OSHM-ave, gjithsesi për çanë më i qartë të publiku, televizioneve të cilat janë në platformat kablovike dhe ato janë ikur nga këto platforma. A janë këto, domethënë këta operatorë të cilët, pra janë veç këta që kanë edhe kanale shqip apo i keni ndalë edhe të për shkak të operatorëve serb, të cilët mund të kenë dhe mund të shpërndajnë? Të jemi të qartë, vendimi përfshin jurisdikcionin të gjitha operatorëve që veprojnë në Kosovë, por ne shprehim edhe kënaqësinë që vendimit ju kanë nënshtruar edhe operatorët të cilët kanë platforma kryesisht në gjuhën serbe. E çfarë përmbajtje keni monitoruar ju paraprakisht, domethënë këto televizione apo si ka ardhur deri te vendimi? E kemi gjykuar, e thash është në mandatin e KPM-s, e kemi gjykuar se lufta në Ukrainë është edhe përplasje, do thoja, ta them ashtu, e demokracisë. Ne kemi një botë të tërë të demokracisë, të vendeve ku demokracitë të konsolidume që është përballë agresionit që ka ndodhur në Ukrainë. Në këtë vazhdim ne kemi pas parasysh edhe ndjeshmërinë e situatës në Kosovë dhe zhvillime në rajon që mund të çojnë nga helmatisja, gjithsesi kontaminimi i jetës mediale në Kosovë dhe kemi ardhur te ky vendim. Edhe sado që do këtë vendim i formës prerë, ne kemi lënë hapësirë juridike që operatorët të cilët mund të mos pajtohen me vendimin tonë që të procedojnë në kërkesën e tyre. Si do të jetë qëllimi? Vendim, a keni shikuar domethënë sa gjatë mund të shpremi me respektin e ndjeshmërisë po shoqërisht për operatorët shpërndarës të nacionalitetit serb që kanë ardhur pajtueshmëri dhe i kanë hequr këto kanale. Andaj, kjo praktikë fillimisht është bërë në shtetet baltike, atje është bërë me urdhër të presidencës, ndërkohë që tek ne thash është në mandatin tonë e kena bërë, dhe shoh që ky vendimi jon ka fillu të reflektojë edhe vetë tjera të nuk di rajon, por shohim që kanë filluar edhe
bota demokratike të gjejë mënyrat që të reagojë. A keni listuar televizionet për shembull ose ato i keni listuar pas keni kërkuar ti largoni apo një herë keni monitoruar dhe keni pa përmbajtjen e tyre? Si ka qenë kërkesa për sjellur vendim që të largohen nga transmetimet kanalet me origjin nga Federata Ruse, nga se e dim që ato janë tashti në interesa të botës tashti të ruse dhe shkojnë nga propaganda me qëllim që të mbrohet opinionin jo nga këto nga kjo e kemi bërë vendimin e gjykojmë se këto po respektohen dhe jemi të kënaqur ta them edhe njëherë posaçërisht për operatorët të nacionalitetit serb që ju kanë nështu vendimit tonë. Edhe paska pas edhe të këta operatorë të shqiptarë, dhe më thonë, në është vërtet se monitorimi jo në që është bë, ka hasën njëri nga operatorët që ka pasur kanale, por me gjas më parë se të vi vendimi jo në që ato të largohen, ato janë ndërprerë. Dhe mund të themi se momentalisht operatorët shpërdashtë dhe televizion në Kosovë janë pa impact televizioneve ruse. Po, ju keni marrë vendim pra që ato mediat ruse, televizionet ruse, në këtë rast, ju mirën vetëm me televizionet dhe me radio, apo. Por, çka për ato media sërbet të cilet bëjnë propagandimin e njëjtë sigur ato ruse? Dhe që transmitojnë Kosovë? Atëherë në kras vendimit kemi lëshuar një letër të hapër për të licencuarit në KPM. Ndoshta është mirë të shfrytëzojmë rastin të themi qytetarëve se Komisioni i Pavarur për Media merret me monitorimin, gjithsesi ka një reduksion televizionet dhe radiot. Kemi lëshuar edhe një letër qarkore që kemi kërkuar jo vetëm nga që të respektohet vendimi, por që mediat e tona të ngritin kapacitetet e tyre të punës në që gjatë transmitimit e të programeve tyre që të kenë kujdesë në raport me opinionin. Kene parasysh mund tjetë punë shtesë, përshka këshvillimeve të cilat ndodhin gjdo minut, por televizionet tona, unë shfrytëzoj rastin të shpërfaq një mendim që televizionet tona edhe nga mendimit e ndërkombëtarëve edhe para krizës që jemi vlerësuar si nga më të mirat në rajon, dhe unë e gjykoj që profesionalizmi i mediave tona do të shtohet këto momente, ne mund të shtohemi efikasitetin që etika të... A kanë bosh kilë gjatë këtyre ditëve që 5 ditë tash? Nuk kemi hasur, por ne kemi bërë një letër që ka kërku që gjatë transmitimit për bëgajt e vërëgohet kinë kujdesë, në barën gjitha veprimet e dura. Ta zëmë nuk është shumë për një redaksi, për një staf punus që më parë se sa të ketë pamje të rënda, ti paralelmo i fëmijet apo të tjetë kjo. Gjithë një këtu është një gatishmëri e shoqërisë tonë që të ruanë shikusin e vetë, që të ruanë dhe të përkujdesët që opinioni jonë tjetë sa ma pak të marrë lëndimet nga një situatë e rëndë me të cëllët po merat një botë e tërë që ka sytë nga Ukrajina. Ka pas reagime nga operatorë për shembull sërbë që keni kërkuar të largohen këto kanale, a ka pas reagime të ndonjë natyre? Jo, nga 5 operatorë të nacionalitetit sërbë që vepojnë në Kosovë, ne kishmi një operator MTS që kishte 2 kanale dhe në momente që ne i dërgum vendimin atyre, ata kanë shprej nga dëshmi që do t'i tërheqin nga platforma, por kanë kërku ko që përshka ishte vikend që t'kenë stafin teknik dhe ata sot nga ka njëftu zyrtarisht që i ka njëkon nga platforma këto 2 kanale. Zyrtarët e KPM-s janë në monitorim të shtuar të këtyre mediumve dhe të përcjellin edhe ditë në vazhdim do të përcjellin gjendjen rreth respektimit vendimit. Ne kemi qenë të gatshëm në kuadër të KPM-s është jurisdikcioni, më fillë pas vendimit praktikohet lajërimi të reqe vretjes, më pastaj kemi edhe gjobat, por ne kemi qenë të gatshëm që shkojmë deri në atë që do ta donim deri në mbylljen e mediumit nëse nuk respekton vendimit e KPM-s. Urojmë që të mos vijë momenti që të mbyllen ato mediume, apo të mbyllen nëse nuk respektojnë. Edhe ne shfrytëzojmë rastin për të falëndëru bashkëpunëtorët e tonë, gjithsesi operatorët e cilët, këtu duke përfshirë gjithnjë edhe operatorët serbë, që kanë ardhur në pajtueshmëri, nga se nuk është qëllimi. Tek e fundit, Komisioni i Pavarur për Media është një regulator, është në një arbitër, do të thoja, dhe i punës mediave, dhe nuk është qëllimi, as nuk ka qenë qëllimi KPM-s që të shkojë deri tek masat radikale, por të kërkohet pajtueshmëri, kashi vendimi
shpjegime dhe i reduksionit që ka KPM-ja, gjithnjë në mbrojtje të opinionit dhe informacioneve që janë për opinionin. Cili është gabimi që mund të bëjë një televizion, për shambull, me situatën në Ukrainë dhe Rusi? Cili është ajo shkelja që mund të bëjë një televizion që mbasë edhe nuk e dinë? Po tashti që mos bëjë një prerje sa i përket Komisionit Parë për Media. Unë e vlerësoj dhe gjykoj që televizionet e tona janë shumë profesionale dhe janë në respektim të ligjit, të kodit dhe jurisdiksioneve tjera që dalin nga KPM dhe në këtë vazhdë, mbase çdo redaksisë profesionale është ajo sita e parë, do thoja, që matë se cili informacion mund të veçanë ai i cili kishte me dëmtu edhe imazhin fillimisht të televizionit, që e jep atë lajmë edhe të opinionit të cilët ajo ja drejton. E them se një profesionalizëm tek mediat nën kupton që të ketë një partnerat me KPM-n. KPM-ja si reduksion për të bërë intervenimin e tyre është gjithnjëherë më pak e mundshme tek mediat profesionale. Gjasë ato e vetë rregullojnë veten, do të thajë ashtu. Po. Për lajmet e rrënshme nuk e di nëse ju është në atë domenin tuaj që të merrni me këtë pjesë, domethënë shoqëria jonë tash vlojmë këto lajme të rrashme. Shoqëria jonë, unë mendoj se ajo që ka ndodhur me KPM-n në shikim parë nuk është natyrë që të shkohet, ndalohet fjala e lirë, por kemi bëjmë me një gjendje jashtëzakonshme, një rregullim që po trond botën. Unë mendoj se karshi i Komisionit Pavarë për Media, mendoj që edhe institucionet e tjera, të cilat merren me problematika mediale, që të provojnë që të shtojnë kapacitetet, të shtojnë disiplinën, që të shkojnë nga ato që të ketë sa më pak lojme të rreshme, sa më pak dezinformata, të cilat mund të helmojnë opinionin tonë. Në këtë vazhdë, unë i bëj thirrje të gjithë qytetarëve që në kuadër të jurisdiksionit, në mbulueshmërinë që ka KPM-ja, në sferën e televizionit dhe radiove, që mund të adresojnë problemet, vërejtjet e tyre në televizion, dhe do të marrë me shumë seriozisht ato. Këtë vazhdim kemi pasur në fund vitin e kaluar edhe një bashkëpunim me OSBE-n, që kemi pasur një projekt përbashkët që ka pas bëjmë lidhur me edukimin se si qytetarët e Kosovës si qesë mund të qasen problemeve tyre që kanë bëjmë me KPM-n. Por ndu që fryzoj rasin të them se shumica e informacioneve sot që plasohen, e kam fjallin për platformat sociale dhe për portalet të ndryshme, nuk janë në jurisdiksionin tonë. E kam po, para se të merret vendimi nga KPM-ja, e kam po një postim edhe të deputetes grupit parlamentar televizijës vetëvendosje Dorsa Kica, e cila ka bërë një paralajmërim ose, nëse më të them, një kërkesë që ka pasur për KPM-n që t'ju rrinë gati këtyre televizionën. Nuk e di sa kanë diku kjo paralajmërim që më pas ju ta merrin vendimin, apo ju keni qenë duke punuar paralelisht në këtë vendim? E gjykojmë se zhvillimet që ka ndodhur në Ukrainë dhe që po ndodhin në çdo njeri të paqe dashës, liri dashës dhe çdo njeri që është profesionalist e ngrit ndërgjegja që të reagoj, dhe në këtë vazhdë shohmi edhe kryetarin e Komisionit parlamentar që ka të bëjë me media zonjës Dorsa Kica Gjelili, dhe ne mendojmë se është vetëm pjesë e shqetësimeve që ka ngritë shoqëria kosovare për të pasur një hapësirë mediale më të shëndosh, dhe ne kemi reaguar, të them, në njëtat performanca që të kemi një vendim më të shpejt, dhe kjo mendoj se bashkë me KPM-n dhe institucionet tjera janë ka ngriti një shqetësim të madhë qytetar që të reagohet për atë sa mundim dhe dim që personalisht të pengojmë, gjithësisht kemi një shoqëri e cila përcjell nga afër situatën, por nuk lejon problematikat e cilat janë jo fort këndshme edhe për shoqërinë tonë. Unë shfryzoj rastin të them nga një vizitë që kam pasur në Kanada, mënyra se si kanë pritur kanadezët refugjatët gjatë vitit 99 është shfryzuar ajo përvojë që të pritën edhe aeroplanet e cilët kanë pas problem në rastin kur është goditur në New York. Prandaj eksperienca si shoqëri që kemi pasur, mendoj e dim se
shumë frikë ndoshta ka qenë lufta, ne nuk të harrojmë, dhe këto gjendje të luftës kanë ngrit, ju keni pa, i pa në bashkë lajmet e juja që i dhatë, që disa nga problemet bartë dhe në shoqërit, azem kërkesa për të pasur më shumë mirë, për të pasur produkte të ndryshme. Pra dhe ju në mendoj se këto shqetësime janë intelektuale dhe ne është koha që të krijojmë sinergjit për bashkët që të reagojmë. Këtu është një rol i veçantë i medjave. Për këto media të cilët zakonisht në Kosovë, kur duhemi sulmoni media, ose në televizion, për shkak se jo meri me televizionet dhe me radiot, kur duhemi sulmoni televizion, thonë që po financohet nga Rusia, që kënë bo me këto televizione, me këto radio që financohet nga Rusia dhe operojnë Kosovë. A ka më spore të tila? Atë që mendojnë se problemet e tila janë për të mos mbetë, edhe janë në fazën e propagandës, sepse na kemi një propagandë rreth gjendjes luftës që është, por ekzistojnë propaganda tjera me interesa caktuar të grupeve të intereseve, ndoshta edhe grupeve politike, por unë mendoj se që të kemi një problem të zgjidhur, atëherë gjysma e problemit të zgjidhur është nëse e adresojmë drejt problemin. Ne duhet të mësohemi që problemet i adresojmë drejt dhe më pastaj mund të kemi edhe zgjidhjen e tyre. A ka ndonjë ankesë që ka ardhur në adresë tuaj si KPM? Për ndonjë mediumi, ndonjë televizioni cili si pas tyre financohet nga Rusia? Ne jemi në fazën, qytetëresh, jemi në fazën kur bashkë me organizma ndërkombëtar jemi duke përgatitur çështjen e prëndësisë së medjave, rregullore të prëndësisë, dhe ajo me siguri do të specifikoj dhe do të kristalizoj një transparencë më të thellë rreth prëndësisë së medjave. E financimin? Së përshamë prëndësinë mund të jemë përnore në media, mi e po ka rëndësi ku shumë financën? Po, qështja e financimit dhe problemeve tjera që nga njerë shqyria jo në ngritë, unë themë se adresimi problemit dhe të ishtë është gjysma e zgjidhjes e problemit. Në kuadrë të jurisdikcionit, qëfar ka KPM-ja, e shtronë mandatin e vetë deri në pjesën më të skajshme të dispozitave dhe rregulloreve të mbrojtshme që kemi. Aty ku përfundon KPM-ja punën e vetë, do të filloj një institucion tjetër. Unë të falenderoj shumë që ishe në emisionin frontal. Kënaqësi që ishte.